Gjatë fjalës në tubimin qytetar, kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha është shprehur se edhe dy ditë i ndajnë qytetarët nga protesta e madhe e të enjtës. Sipas tij, kjo do të jetë dita e rikthimit të bashkisë qytetarëve të Tiranës. Mirënjohje të pakufishme oratorëve fjalës zjarrt në parlamentin e së vërtetës në këtë rrugë. Edhe dy ditë na ndajnë nga dita e enjte, dita e protestës së madhe, dita e rikthimit të bashkisë qytetarëve të Tiranës. Çdo ditë akti i Erion Veliaj, Taula Antushës, Julian Zanajt, Mollës, Qatos dhe kompanisë të tyre bëhet më i shumtuar. Çdo ditë ky akt i pashembullt në historinë e një shteti bëhet më i zi. Por çdo ditë më e zez bëhet fytyra e kësaj drejtësie, që është ndruar totalisht në parzmore të krimit qeveritar dhe shtetëror, në mburoj të vjedhjeve të tmerrshme të qytetarëve. Çdo ditë bëhet më imperative fuqia juaj, zëri juaj, aksioni juaj, mosbindja juaj civile për shpëtimin e Tiranës, shpëtimin e Shqipërisë, u shpreh Berisha ndër të tjera.